Unë? Nga je këtu në Kosovë, nga cili vend vjen? Jam i Luginës unë. Vendi ma i mirë. Ma i miri vend, i Jabllanicës. Ma s'miri. Po më thuaj, kush bën sefa më shumë? Sefa bojnë gratë e Gollakut, na me Gollak shkojmë. Bravo, po. Pse mendon që bojnë sefa nuset e Gollakut? Valla, nuset tona bojnë sefa. Po çka bojnë? Po, bojnë sefa me të gjitha. A i përmendët ju ma herët frizerkat, ato po. Tonat, nuset tona rrinë tanë javën, veç mërkurën e kanë pushim. Pse të mërkurën? Se pej të hanën, e të martën, e rënë, tani e ajtë e premte shtu në diellet e frizerkat. Këta nuk e paskam dëgju ndonjëherë, po mirë. Pra thua që nuk kursejnë fare për bashkëshortët e tyre. Ma hesh na... Edhe jau bojnë qefin. Këtë jau bojmë qefin, s'i tradhtojmë, mm -hmm. jemi shumë të të kjarta me to. Më vjen shumë mirë, më vjen shumë mirë me ndëgju këto. Falenderoj shumë për telefonatën. Rregull, Edi. Shëndet, tung tung. Ditën e mirë. Tung tung.